23. Më po, hallë kemër. Përshëndetje dhe shkomona komentuesi, por video në kalume është East Lind King. Shumë faleminderit dhe shkoman që ke gjithë ku në mundësinë dhe ke komentu i parë. Nëse do ti mu bo shoutout videon tjetër, futja komenti parë të qika video. Edhe video tjetër është Penalty Challenge Hamza vs Uveis, ku o super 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 flok. E keni lip shumë? Ja, u salam videon. Kështu që më thonë dhe i dini atë të YouTube-it, like-in me kliku, subscribe-in me kliku, edhe me vazhdu më tutje. Shio në video. Matina Dental Clinic, aty ku buzëqeshja shëndrit. O, mirë mëngjesi, ora 3 i ditës. Në të shku dhe me një ven, me lanë që të najlon, edhe më këthy, edhe me bo një magic trick. Hajde shkoj. By the way, ideja e magic trick është që me u transformu nga Hamza në ujë. Edhe shpresojna me dalë mirë. Po, mos të keni pa ju, besoj që ka dalë super, a? Kështu që, hajde, let's go! Okej, kryta që të punë, ta shkojna me incizu magic trick edhe me editu njëkohësisht. Edhe nashta mund të me dalë kualiteti pak i trubull, për arsye se kam me incizu me kamerën që është përpara telefonit, se du të me këshirë edhe vetën ku jam, a jam kuadër ajo, për arsye se du të me incizu me një ambient pak më të vogël, edhe jam veç vetë. Dhe shkojmë. Penalty challenge, Hamza versus Uvej. Okej, Uvejzi është të lujnë ata që Free Fire-in, jena gati për me një live stream. Okej, për këtë ata shka dojnë me po magic trickin, ju kisha lutë në të hinë Instagram të Hamza 225 edhe le ta këshyrin. Më herës kum incizu se jam koni zonë të e bo atë magic trick që ne keni po edhe është ju pëlqy shumë, kështu që faleminderit shumë. Kena me vazhdu me bo edhe skena tjera të vlogit kuptohet, po edhe magic trick e tjera, shumë mirë, ma vonë ose nesër, edhe kam mundu me incizu edhe behind the scenes, ose prapaskera, BTS. Kështu që ta presim një të loja, ta folini me Jacin edhe vazhdojmë. Na shtem për live-in? Më shpejti në lojë dhe. O, kemi më thamë lej 4.000, 4.000, ajde 10.470 suba, ajde të bujna 10.500 subscribers. Let's go, kontrolloj mirë e ki subscribe edhe futja se pa pare e keni. Mos e fokusoj dorë, pa pare e keni, subscribe, ej. Nuk kam thonë dhe jam gati më ushtru, po para se më janë nisë më ushtru, po du me thonë diçka. Vetë sa e kum bo një prank ose një mini prank u vezit, të më thonë dje e kum bo, po ju qatë s'ken e shishni tash, që e kum morë hekurin, pejklën i thamone, ose hekurin, edhe ajo ka në ftoft, u vezit e ka pot atë masazhatorin bark, edhe unë e kum gjitë pejklën për trupi, edhe e ka përtit të menu që e nxet. Mirë po mos ani ne, ka do të dallu që është e ftoft, edhe apet kur e kum gjitë apet i ka është i vut, tërqet. Kështu që tash e shihni me njerë. Për një, për dy, për tre, let's go. Jo, po më she, të bëj me dur. Shumë trendy fort, a? E, okej, shkova mora një Pepsi, edhe tu pi Pepsin e tu scroll në Instagram, by the way, follow Hamza 225, link in description, edhe e pa që kish dal një trend i ri në Instagram, edhe hajde bashkojna e bojna. Kjo sa magic trick, veç është një format ndryshe, e ndryshon formatin e klipit. Jo për shembull 16 në që të më pa ju tash, po se disa ke 5160 ndodh me 10 80, nuk e di saktë sa ke. Po, okej, e di për veti si tash mos tani klipin apet, sa kum sej. Let's go. Okej, përveç se jam nxjerr aty se çfarë formati është, po është 5120 me 10 80, kështu që na e realizum, tash ta presim apo ju pëlqen ajo, mu për vetë nuk ka pëlqy. Ti shka pune, a je mirë. Për të skena tjera. A e gati me hup? Jo, më fitu. Ke me hup. A lidhe që hup? A lidhët që fitoj. Hajde. Hup. Hajde. Hajde ta shomi. Hajde ta shomi, finalja ina, ej, finalja ina. O, ti. Pa në për nëjë kjellë. Hajde, Rejni. Nështë ta ki më shumë në fakor, Ren. Hajde, Vejzi, Vejzi, si zavën qut ka ikë. Shko që hajde në live për çdo noki vallaj, Apexit. Apex, qysh bëu noki, be. Ok, jena në finalen e live-it, mas finales e kena një vë një Vejzi me një lëshkoman. Kështu që, o, një qenë, o, e ka tërë, e ka tërë, e ka tërë. E noki. E noki Renin, e kena këtu gangon, një vë një. Hajde gango, hajde një vë një gango. Hajde ta shomi gangon, ore. Kalojnë atë o të rëja, ore. Ore, Noizi. Ej, mos u përlanin qatë, leje, të këpus jo ma i fortë se ne, ane, ane, veç mos shani. Kështu mund e mu shty veç mu sha mos e shani, bro. Op, se që ka po hajnin kur kur shajt mas. Do nësë. Oh shit, shko poshtë. Okej, për do me të kera të sukses, e pret, është on the head, është on the head. Po. Hajde, veç në krije të me tonë. Hajde në konë. A, me të blloku, me frikë. E, o të rë, je të dalë në vlog. No, me zonë në vlog. Në vlog je të dalë, për ta mos bloko. Pa, e hupi potencialin. Ku, ku e? Hajde be vlla, po du me zonë që të kill. Uuuu! E fitoj roundin ore, qa thu ore? Pa, okej, vazhdojna next round. Okej, it's Q&A time. Ka konë në komiterin edhe të morë me pyetjet, të lexojna pyetjet, unë do na me dhonë përgjigje. Hajde vazhdoj. Sugar. Sugar. Now what? Tu bo kafe, kamera o trubull, se më të njëzu me kamerën për para, edhe për që ato është trubull. A do vej si të rrif me falër? Mos ja zine për të madhe. Që go vezi të rrif Free Fire. Wow! Po qa je të bo, o vlla, qa je të bo? Edhe për dha sigurie e hekmi këtë kështu kështu edhe e përzina. E vnojna këtu. Shlojna. Edhe prismi me vlore. Që fokus. Që, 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 që. Kemi që ka iPhone-i që shndron kamerët, okej. Prismi me vlu që kjo kafe. Vlo, vlo, vlo ti vlo. A, va, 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 çfarë kafe, ej. Që ku kena edhe këtë tjetrën, edhe këtë tjetrën. Pa. Bani mashallah se ma merrni kafën cysht. A sot s'kena një qezu se jam mërzu pi shkallëve, jam bo cëpa. Do me thonë apet, komën, ku e kum ra në sudar që e kum pat langet. By the way që e sheja. Që kam e kum ra? Dy herë, do me thonë për strëtere këpo s'ke, ja koj bela. Kështu që ta pini kafe të mushna pak kafein të qetësit e tina live stream. Shumë urim. Vejze e ka ditë lindjen. Edhe i ban? 14. Rreno, 13 i ban. Ditë pazari, ditë pazari, ditë pazari, op, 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 kështë të copa. Si topi e udhës u buka. Qysh? Si topi e udhës u buka. E çfarë topi lip ti? Champions League, sa? Euro sa ke? A njeri të lip top Champions League, se gjithë satin atë shëtit në pazar. Se në ato gjejtë. Wow! Klau, valla. Klau që ke. Veç i lakë të ka kacu, se ka roshi. Qa shika? E, gëzofsha. Në të lip, partem edhe alo, së në kina gjetë. Qe, çka murë vezi? Bol! Mirë se keni ardhur në dhuratat e vitit të ri. Familjarisht Dhurata për ditëlindje është Bold! Mësa kish po qatë dërn, i shkon Topi Champions League-ës. Hajde shkoj me hap. Hajde, qele. Po po, edhe kejpë. Edhe një kejpë. Hajde. Oh my God. A jeni gati? Jo. Hajde. Ha? Hajde tani në Shurga. Hajde tani në Es që i gjatit një. Që të pak ndër. Që të ndër. Që të ndër. E me gjithë ke. Ta thëjka. Ha? Ta Çfarë thëjka. topi Champions League-ës? Që Po, të i mirë, no. Nejse nuk shumë Champions League, ama. Kamer. Atë kompira. Wow! Shumë e bon. Që, që, Dy kompira parfemi topi Champions League-ës. E, i gëzosh, ha? Faleminderit. Jena të editu vlogin edhe e kena përfundu. Kaq ishte sa i përket këtij vlogi, shpresoj që të ketë pëlqy. Love you all për gjithë. Faleminderit që keni këshir vlogin deri në fund. Mos harroni me bo like, share, subscribe. Shihemi në videon tjetër. Dorën kamerë. Peace out.